Do që lagu duan dalim... Absolutisht e pakartizuar. Tek debati brenda jush. Ta shumë brenda e Partisë Demokratike. Zoti, Gazmend Bardhi, deputet e tjerë, kanë inicuar një mbledhje kryesie, kanë depozituar kërkesën për miratime, shakime dhe heqjes nga lista e subjektit zgjedhore Emil Luzimbashës, do të dëshojnë gjykat gjithë proces. Tani, çfarë po ndodh mes jush? Se e lëmri themelimin, tashmë brenda Partisë Demokratike, çfarë po ndodh? Kam përshtypjen e keni për mbledhje këshilli kombëtar. Po, ndjes, mbledhje këshilli kombëtar, ndjes lapsus. Atëre, me garanci të plot, me garanci të plot, nga emri parë deri te emri fundit, antar të këshillit kombëtar të Partisë Demokratike nuk kanë marrë pjesë në asnjë mbledhje të asnjë lloji këshilli kombëtar, sepse këshilli kombëtar nuk mbledhësi kombëtar nuk është i hyrur nga Partia Demokratike. Po, ka patur një deklarim publik të bërë nga sekretari i përgjithshëm dhe 5 deputet apo 6 deputet. 6, janë 7 deputet në total, po. 6, nuk kanë rëndësi. Është bërë një njoftim publik se do të mblidhen antarë këshillit kombëtar të Partisë Demokratike. Dhe unë në momentin që është bërë njoftim kam menduar me shumë për inerci se duke qenë se sigurisht pjesa e PD-zyrtare nuk ka patur thirrje këshillit kombëtar, po do të shkonin antarët e ish këshillit kombëtar që kanë kaluar te komisioni rithemelimi. Unë nuk kam parë, nëse ju jeni media dhe më ndihmoni, unë nuk kam deri më sot, janë po kalojnë gati 40 orë nga ajo ngjarje, unë nuk kam asnjë provë, as vizive, jo, as publike. Tu keni drejt, as ne nuk kemi pa mjetë të takime. As listë pjesëmarrjesh, timit lutem, as listë pjesëmarrjesh të një mbledhje të këshillit kombëtar. As të rithemelimit, sepse këtej nuk ka qenë, jo, po as të rithemelimit. Unë kam parë 5 deputet, 5 kolegët tanë, 4 zotëri dhe një zonjë që janë gjitur në zyrat e kuvendit parlamentit, kanë jetur brënda më pak se një orë dhe kanë dalë, kanë bëjë deklarat që më është bërë një mbledhje këshillit kombëtar. Pra, deri sa të bjeve të prova minimale, qoftë pjesëmarrje, qoftë një plan, qoftë debati, diskutimi, unë vënë dyshim të thellë nëse ka patur apo jo mbledhje edhe online të këshillit kombëtar, qoftë të rithemelimit. Në informacionin tim nuk ka ekzistuar, nuk ka pasur një mbledhje. Për thonë që ka qenë vetëm 7 deputetët. Unë mendoj pres që nuk dua se kjo do bëj akuzë për falsifikim publik pastaj, por presi më provojnë që një mbledhje e tillë online ka ndodhur. Në informacionet që unë kam, apo nga çfarë kam parë me sy, nuk kam parë asnjë mbledhje e tillë. Tani që të mbyllesh në një zyrë 5 deputetë, dalësh deklarosh mbrapa që bëm këshill kombëtar, bëm këtë, bëm atë, më duke pasaj që më nga gjithë dhe kuptimi, se cili e ka në versimin e vetë, se sa bën apo jo prodhon të tila.